Putin deri tani në këtë një vjetor të luftës, e shihni si fitimtar apo humbës? Po, është një pyetje shumë e vështirë. Me duket se për të botën a i është tani humbës, sepse Rusia e madhe nuk mund të fitoje Ukrainën, kjo është një shtet shumë më i vogël dhe më i dobët si dukej nga ana luftarake, por askush nuk di që mendon vetë Putini, sepse duket se jeton në botën e vetë dhe ndoshtë në këte botë a i endjen vehten si fitim ta ndoshtën, askush nuk di.